Nga nesër, zoti Basha, ju duhet të ktheheni më shpesh dhe më bindshëm te demokratët. Ata janë duke ju pritur dhe nëse janë duke ju pritur për t'ia thonë në sy dëshpërimin e tyre, duhet ta pranoni dhe të mbani shënime për shqetësimet e tyre. Të ndroni mbase lëkurë, fillojeni nga vetja, nga akti i ndarjes me pjesën e errët që politika shqiptare ju ka veshur si tonik. Vet Gulzim Basha e ka jetike të ja fund modelit politik të promovuar nga Sali Berisha dhe në ndikimin apo presionin e tij dhe nga vet ai, modelit që kultura politike e Partisë Demokratike dhe Shqiptare imponon, model që anon nga arroganca, narcizmi, mos konsiderimi dhe autoritarizmi. Ishin pasojat e gabimeve tona dhe pa dyshime dhe të kryetarit ton, që e quan qindra demokrat në atë mitingu në 11 dhjetorit, të inatosur me gjëndjen politike të familjes ton. Mos t'i kthejmë Shtetet e Bashkuara në një sinonim të Lulzim Bashës, dhe as demokratët e foltoreve në sinonim të konvulsionit anti-amerikan Berishës. Kryetar, duhet të da them sot në sy të këtyre zonjave dhe zotrinjve, burrave dhe grave, ndrysha thënë, që mbështetja ime pa kushte për ty ka marrë fund dhe unë mendoj që duhet jeni ju që të na çoni në fitore për teje Tiranës. Pse ne erdhëm këtu? Pse nuk e zgjidhëm në 17 korrik të këtij viti situatën problematike në cilën ishte Partia Demokratike? U gabuam të gjithë. U gabova unë e para pasi mendova dhe besova se në atë kohë ishte më e nevojshme t'i shmangeshim asaj që kishim përpara. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.